13 dit pas dëbimit të diplomatëve iranian, godina që shërbeu si ambasadë këtij vendi në Tiranë vazhdon të ruhet nga policia. Ajo nuk I është dhënë ende pronarit të saj për shkak se konsiderohet e rëndësishme ende për hetimet që po kryen nga prokuroria shqiptare për sulmet kibernetike të organizuar dhe sponsorizuara nga Irani. Shenja dalluese se kjo ndërtesë ka shërbyer si seli diplomatike janë ende aty. Flamuri I Iranit valvitet ende në hyrje të godinës. Në një intervistë për mediat amerikane, kryeministri Edi Rama cilësoi si bazë operacionale këtë ambasadë të aktivitetit të palishëm të iranianëve në vendin tonë. Prokuroria e Tiranës në një grup të përbashkët me FBI-n amerikane janë duke hetuar për të verifikuar se deri ku ka arritur sulmi dhe sa materiale janë marrë. Autoritetet shqiptare pas bllokimit të Albanian sistemit tim dhe hakerimit të emailëve të Gledis Nanos I tremben një sulmi tjetër. Të gjitha agjencitë lizbatuese janë në alert për të përballuar një sulm tjetër, I cili mund të vijë nga hakerat, të cilët sipas hetimit të prokurorisë shqiptare dhe aleatëve amerikan janë nga Irani.